Gruaja si i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat irdaha wa ata'at ba'laha qila Laha udkhuli min ayyi abwabil jannati shi't. Ajo grua që i falet Zotit pesë herë në ditë, agjëron Ramazanin, ruan nderin, ata'at, i bindet burrit, jo thjesht respekt për burrin, i bindet burrit, Allahu do t'i hapi tetë dyert e xhenetit dhe ajo zgjedh Ku të dojë ajo të futet në një nga dyert e xhenetit. Dhe fatkeqësisht shumë prej grave ngelin tek pika e katërt. E ka shumë të lehtë me ju bind fjalëve të shoqes, të mamit, të motrës, të shefit, brigadieres, ama kur vjen puna me ju bind burrit, Skllavëria, robëria, nuk jemi të nënshtruara, thu ti që burri po i thotë dil në zbor. Thu ti që burri po i thotë o grua hajde hajde thy thy gur, prit lisat në pyll. Merr pushkën lufto dushmanin, se na ka ardhur dushmani në kufi. Shejtani e kap çdo njeri tek pika e tij e dobët. Dhe pika e dobët e gruas është bindja ndaj burrit. Për këtë arsye ka thënë Islami, nëse të urdhëron baba për diçka dhe burri për diçka, kujt duhet t'i bindet vajza? Babit? Mamit? Apo duhet t'i bindet burrit? Në Islam flas. Në Islam duhet t'i bindet burrit. Si? Burrit. Me martesën e saj kalon kujdestaria dhe përgjegjësia nga babai tek burri. A është kjo gjuhë robërimi, nënshtrimi dhe përçmimi dhe maksilizmi? S'ka lidhje fare. Islami i ka dhënë gjithsecilit venin që meriton dhe që ka. Burri ka detyrat e veta dhe përgjegjësi më shumë thotë Zoti në Kur'an, një shkallë më lart në përgjegjësi, në detyrime, dhe gruaja ka përgjegjësinë dhe rolin e vet. As burri nuk bëhet dot gru, as gruaja nuk bëhet dot burrë. Flasim sipas Islamit, e ke parasysh? Jo sipas ligjit të shejtanit, po sipas ligjit të Zotit, gjithsecili ka vendin e vet. Dhe gjithsecili ka pozicionin e vet dhe sado që të munohet burri me u gruruar dhe u femëruar, ai do të dali në tabon të vet. E sado që të bëhet femna me u mashkulluar e u burrëruar, ajo do të shkojë ku do të shkojë, do të vijë një moment që do të plasi, do të kthehet në tabon të vet. Sepse mashkullin dhe burrin e krijoi Zoti, burrë, mashkull, dhe femrën e krijoi femër, për të qenë grua, mashkullin e krijoi mashkull për të qenë burrë. Jo se ka rastet duhen analizuar gjithsecilin vete, ne po flasim për rregullin e përgjithshëm. Ky është rregulli. Se ç'mund të ketë, çfarë mund të ketë, duhen pa çdo rast në vete pastaj. Po flasim ky është rregulli i Zotit. E krijoi Ademin mashkull dhe ai funksionoi si burrë, e krijoi Havan femër dhe ajo funksionoi si grua. Çdo mashkull funksionon si burrë dhe çdo femër funksionon si grua, ky është ligji dhe rregulli i Zotit.